18 qershor. Ngriuni për vendin tuaj. Bashkoni me atë rinit bukur që ka sjell aq shumë energji, aq shumë shpresë dhe është një deklaratë që bëhet nga një brez që nuk kërkon të riskë lavdëruar nga aleanca e krimit me mbetjet e gjakta të Partisë Kriminale të Punës. Rama është përzgjedhur nga kupola e Nexhmijës, pikërisht për të realizuar ëndrat e atij sekti anti-shqiptar, duke u pasuruar në kurriz shqiptarëve të cilët kërkon t'i dëboj masivisht mbi 1 milion të ikur dhe ta kthej atë vend bukur në Ballkan si një qendër që të mos ketë stabilitet, por të jetë si një fush mbeturinash ku të pastrohen miliardat e trafikantëve të kokainës dhe ëndrat e përshtira monstruoze të çifutëve me probleme të mëdha mendore. Fillimisht do të flisja diçka për kampionatin botror, natyrisht që nuk ka marrë as pak nga vëmendja e asaj rinie të bukur. Rama mbase ka shpresuar se me kampionatin botror ajo rini do të merret me fasadën dhe nuk do të dalet protestoj. I kujtoj Edvinit se në vitin 1990, kur ishte kampionati botror me nivel shumë të madh, heronjt e ambasadave e spostuan vëmendjen. Dhe për mendimin tim, ajo që po ngjet në Tiranë është disa herë më e madhe se ajo revolta atyre që unë i quaj heronjt e ambasadave. Dje Anglia tregoi se potencialisht kupa mund të kthehet në Angli. Këtë radhë Anglia ka trajner. Nuk ka pasur trajner 8 vitet e fundit. Por fatkeqësisht Anglia më duket se nuk ka portier. Nga të gjitha ekipet e tjera, ndeshjet mërzitshme, do të veçoja Argjentinën, ku një super talent si Messi veç se shfaq aftësitë e tij. Dhe nga parrullat që shikojnë protestat e atij brezit bukur është që Shqipëria nuk luan, Italia jo, kampionat botror 0, në base kam drejt. Fakte të reja dalin çdo ditë për lidhjet e Ramës me krimin. Aruba është ditur. Është ditur me kohë dhe a ka qenë vllai i tij, a ka qenë një ministër, a ka qenë Ametaj, whatever. Një zyrtar përfaqësues si një takim mafios. Por natyrisht nuk është vetëm hetuesia e Bashkimit Evropian që ka rënë këtë gjurmë. Kujtoni ju se FBI ka fjetur? Jo. Aruba nuk është asgjë krahasuar me Sinaloa. Interesat e sigurisë kombëtare të Amerikës janë prekur rënd nga Rama, i cili duke bler tralalan e Trumpit, Ivankën dhe Kushnerin mediokër, kujtoi se do të kalonte gjithçka. Por ky vend ka disa struktura pushteti. Nuk është thjesht presidenti Trump, i cili ndjehet i ndotur është bërë pjesë nga Rama. Dhe njerëzit afër tij, nga shefi e kabinetit, nuk kanë se si t'ia falin. Nuk ka shpjegim që tralalaja Trumpit dhe Kushneri e kanë bler heshtjen, kur çdo muaj një prokuror i spakut vjen këtu për trajning. Natyrisht, furnizohet me dosje masive dhe jo më kot. Në kulmin e protestës të atij brezi hyjnor, u hapën nga SPAK 2 goditje të mëdha të trafiqeve. Dhe janë miliona dollar të sekuestruara. Rama ka bërë aleancë me djallin, me bandat. Dhe kur thot që nuk do të hik, nuk largohem, nuk jap dorëheqje, kokforci, fundi do ta ketë nga bandat. Se po të bësh aleancë me djallin, djalli nuk të lëshon. Ju thash dje që në Berlin i kanë përmendur Esat Pashën. Provoj shkon në Paris vizit, se do të thrasin ndonjë emër tjetër. Urrejtja është masive ndaj Ramës.
Natyrisht që në të shesht madh të protestuesve, për mendimin tim, nëse t'i bëjmë një analizë matematikore, 70% do të jenë ata që janë më shumë me PD-n, me demokratët. Se natyrisht familjet e socialistëve janë të privilegjuar, me tendera, me dhënie leje, patronazhist, të punësuar. Por është një brez që nuk do në t'ja di dhe për të kaluar në familjes. Pra aty ka socialistë ndershëm. Ka njerëz që nuk duan që t'jenë sklever të Zhao and Company dhe të 3 lindave monstruoze. Në këtë përplasje të madhe, rinia nuk tërhiqet. Do të bllokojë çdo veprimtari qeveritare. Spaku godet, marrë vesh një figurinë si Peleshi, zyrtarisht në nënhetime. Ndërkohë akuzat janë që 1 nga 3 lindat përbindshme pas ka shkuar me jatë në Greqi dhe jo më kote kanë quajtur matahari e Greqisë. Kastrota Amati ka pas bërë një akuzë në Spak falsifikimin e diplomës të Ballukut. Vetëm kjo mjafton për një dënim shtesë. Ndërkohë që Bashkimi Evropian ka kërkuar që të mos ketë imunitet për politikanët vjedhës. Dhe kjo protestë e madhe ndër të tjera duke krijuar atë Shqipërinë re, duhet krijojë edhe një shtojtës që nuk ka nevojë që të kërkohet votim për të hequr imunitetin. Bëjeni siç është në Amerikë. U arrestua kryetari i marrëdhënieve me jashtë Senat, Menendez, nuk e kërkuan në Senat heqja e imunitetit, sot edhe ishte në burg. Me që përmenda Senatin marrëdhënieve me jashtë. Dje kam pyetur zyrtarisht zyrën e shtypit në Komisionin e Marrëdhënieve me jashtë në Senat. Më kanë telefonuar dhe unë i kam pyetur që a kaloi ambasadori i ri në Shqipëri për votim plot në Senat? Dhe përgjigjja zyrtare nuk dim gjë nga ne ka kaluar se kur do të jetë në kalendar, pyet kryetarin e republikanëve në Senat tonë, sepse zyra e tij e cakton. Pra, ai lajm 51 me 47 nuk e shikoj zyrtarisht askund. Aq më tepër që kur kalohet në kalendar për të votuar në Senat, në përgjithësi kalon thuajse me 80 me 90. Nuk ka pse të ketë 47 vota kundër ish generali që ndron të bëhet ambasador. Ende nuk kam njoftim zyrtar, pra nuk e di nga ka dalë ai lajm 51 me 47. Sepse të paktën Komisioni i Marrëdhënieve me jashtë dhe nëse shkon tek faqet që kemi akses tek nominimet, është pending. Kjo nuk do të thotë që nuk do të kaloj. Por problematikat e Senatit janë aq të mëdha sa mund të shtyhen në kalendar dhe zotëria të kishte fatin e një diplomati klase si Kostenalçik, i cili qëndroi një vit dhe nuk kaloi. Të njëjtin fat ka pasur ambasador generali kur ka qenë kandidat për në Katar në 2020 dhe emri i tij nuk arriti kur për votim. Megjithatë, unë do t'ju njoftoj kur të kem gjë zyrtare. Senati, ndër të tjera, do të ketë një problem për financimin e Pentagonit, i cili kërkon të bëjë një rishikim për të krijuar atë që quhet NATO 3. Do ketë ulje të nëndecëve bërthamore, të bombarduesve, të numrit të trupave, por natyrisht kjo do të kërkonte një aprovim edhe nga Kongresi. Dhe disa senatorë kanë filluar të jenë kundër zotit Trump, mbas marrëveshjes memorandumit të mirëkuptimit për një marrëveshje paqe me Iranin. Presidenti Trump duket që nga ana shëndetësore po pson një rënje të menjëhershme. Ka momente dimensie, ka momente që është konfuz dhe u pa nga pamjet tek takimi i gështatës. Megjithatë përfaqëson superfuqinë e vetme zyrën më të pushteeshme.
duke i më i butë me Zelenskin, dhe në konferencën e shtypit tha se do të vendoset paqja me Iran. Gjithçka që u fol ishte tek miliardat e dollarëve. Trump nuk besoi se ka njohuri për presidentin Hoover, por ata që janë afër kanë thënë. Hooveri shkaktoi një krizë të madhe dhe Trump nga kjo trend. Në qoftë se do të vazhdonte kjo lloj statu quo-je, bota do të kalonte në depresion dhe do të vuante tërësisht në mënyrë masive. Sepse nuk është thjesht çmimi i naftës, është çmimi, le të marrim, i plerave për bujqësinë, janë rritur në mënyrë katastrofike, rritje e madhe, tamam si një katastrofë, dhe diçka të tjera të lidhura. Por problemi në atë konferencë shtypit, Trump nuk drejtoi dy gjëra, si do të kontrollohet Hormuzi dhe se si do të monitorohet pasurimi i uraniumit. Natyrisht u premtuar për 300 miliard dollar, së paku 300 miliard dollar për ndërtimin e Iranit. Trumpi tha që Amerika nuk do t'i japë vendet e gjirit, në fakt do t'jetë dhe Amerika që do të paguaj, do t'i lejohet Iranit të filloj të shes naftë, të hiqen sanksionet, dhe do t'i jepet rreth 20 miliard. Trump kërkon që marrëveshjen ta ketë si sukses duke e krahasuar me Obamën. Do të vazhdojnë vite e vite që do të flitet për këtë. Kampi i Obamës thotë që Obama me 1.4 miliard, 1.7 miliard dollar arriti që të mos prodhojë armë bërthamore, uraniumi të pasurojë vetëm 3%, uraniumi i pasuruar u dërguar në Rusi. Trump, duke patur përballë zgjedhjet e mesmandatit, do kërkonte një rrugë për të dalë. Tani do të dalë. Ai ishte Netanyahu, ai që e detyroi Trump, duke pasur gjoja dosjen e Epstein, që të fillonte bombardimet masive, rasti është të provohet. Netanyahu do ta sabotojë marrëveshjen aq sa të ketë mundësi. Trump nuk duhet mjaftohet vetëm me sharje ndaj Netanyahu, por faktikisht të bllokojë dërgesat ushtarake. E keqja në atë zonë është Izraeli për çast. Netanyahu është një kriminal. Ministri i Sigurisë Kombëtare do të kishte një vizitë në Washington. Nuk e ka marrë vizën, sepse Qifuti është treguar kokder, duke pasur imunitet, jepet një waiver, dëgjoni fjalën waiver, edhe këtu që kur të shkosh të aplikosh për vizë, ti nuk je detyruar të japësh gjurmën e gishtrinjve të tu. Në ambasadën amerikane në Izrael i kanë kërkuar ministrit Qifut radikal gjurmën e gishtave. Ai është i kërkuar ndërkombëtarisht si kriminal lufte. Nuk ka pranuar, nuk do të vi për vizitë në Washington. Diplomacia amerikane shpesh është dhe çuditshme. Skolastikët, ai që quhet deep state që kontrollon, nuk duan t'ia dinë. Natyrisht që vendimet politike që jepen nga Trump, nga Rubio, do të kenë një përplasje me atë nomenklaturë të madhe të punonjësve civil, të cilët kanë krijuar atë që quhet kultura korporative e Departamentit të Shtetit, kultura korporative e Pentagonit, e FBI, e CIA-s. Presidenti Obama ka dëmtuar shumë këto institucione të mëdha, duke futur shumë nga kultura korporative wokiste, e majt, anti-traditës amerikane, anti-strukturave të familjes dhe të historisë të Amerikës. Ky është fakt. Pra kemi parë të dobësohet FBI tek kreu politik, sepse punonësit janë nga njerëzit më të ndershëm, CIA gjithashtu, dhe në Pentagon kishte filluar
të emërohenin general në bazë të kuotave, DI dhe jo të meritës. Hegseth mund të jetë një idiot, siç e thotë Majt, por për bërë një spastrim në Pentagon nga gjurmët radikale të Majtës. Trump do ta shkarkoj Hegseth sepse të gjithat dështim që thonë në Iran do t'ja ngarkoj atij. Ishte premtuar që goditja ushtarake ta shkatronte qeverinë e Iranit, të bënte ndryshim regjimi, dhe Trump ndronte që Ayatollah ta zgjidhte ai. Dy deklarata të gabuara, ai tha që janë më racional drejtuesit e Iranit, kjo nuk është e vërtetë, ata janë kriminal, përgjegjës për 40.000 të vrarë. Por Trump ishte i vetmi që goditi. Ishte gambling, nuk dije si do shkonte, asnjë president tjetër nuk e ka bërë, dhe në fundit e pa. Nuk mund të arrinte asgjë nga ato që synonte, e ka dëmtuar shumë ushtarakisht, por Trump nuk do të pranonte një krizë të madhe botërore ekonomike, një recesion, një depresion, që do të shkatronte çdo shpresë të republikanëve, jo vetëm për Shtëpinë e Bardhë, për Senatin dhe për Kongresin. Do të sqaroj diçka, dikush nga Florida më pyete. Me rindarjen e zonave të Kongresit, në qoftë se të gjithë vendet shtetet e djathta do ta bënin, ka një mundësi që rreth 50 karrike potencialisht të shkojnë për republikanët. Por Karl Rove, një mendje e madhe e konservatore, nuk funksionon kështu. Sepse kur ndan dy zona, ti heq nga një zonë dhe dërgon për të fuqizuar republikanët, por ke dëmtuar shumë aty. Pra, është ekuilibër drejt peshim matematikor. Është rregullsi që Kongresi humbet nga presidenti. Me humbjen e Kongresit do të fillojnë impeachment, shkarkimet përsëri ndaj Trump, hetimet ndaj familjarëve të llastuar, ndaj Ivanka Trump, Kushnerit, pa diskutim. Por në qoftë se humbet dhe Senatin, presidenti Trump nuk ka se çfarë të bëjë më në zyrën ovale. Do të kontrollohet tërësisht. Natyrisht që problemet shëndetësore, shenjat e demencës, vajtjet e shpeshta dhe duke u parë nga 22 specialistë doktor, mund të bëjnë që, siç thonë radikalët e Majt të Biden, nga Pashkët e vitit tjetër të spostohet. A mund të ndodhë kjo? Kemi pasur raste si Wilson, i cili pësoi goditje cerebrale dhe gruaja e tij dhe kabineti i kuzhinës kanë drejtuar. Natyrisht që Trump kërkon që të hyjë në histori si një nga presidentët më të mëdhenj. Ka mbyllur kufirin. Ka kthyer vlerat e traditës amerikane. Do të bëjë spostime të mëdha NATO, në qoftë se mbyll konfliktin e Ukrainës, dhe në qoftë se Irani kthehet në rrugën e Zotit dhe nuk synon të prodhojë armë bërthamore, Trump është në pozita komode. Në qoftë se do të hiqte ato shfaqjet narcisiste të tij, të pakuptimta, them se do të hynte te presidentët më të mëdhenj. Ja hoqën emrin te Kennedy Center. Ishte e panevojshme. Tek tarifat e kanë sulmuar shumë. Kanë filluar të paguajnë mbrapsht korporatët e mëdha. Por krizë masive nuk patën. Të jemi realisht. Ajo që e trendi ishte çmimi i gazit, i benzinës. Por sot ra nën $4 galloni. Dhe derisa të vinë zgjedhjet, them se do të shkoj prapë aty ku ishte, përpara se të fillonte ekskursionin, siç e thotë ai, luftës në Iran, ku ishte rreth 2.8 për një gallon. Amerika nuk ka nevojë për naftë në Iran. Amerika prodhon 15 fuqi nafte në ditë. Rreth 4 milion i merr nga Venezuela, ka filluar të marrë 2 milion nga Groenlanda. Ajo që ne na prek është qasja e tij me NATO. Nuk ka nevojë që presidenti Trump të largohet nga NATO. Mjafton që të bëj këtë që synon rishikimi 3, heqjen e trupave, heqjen e bazave. Ky është dëmi më i madh. Por Trump dhe 2 vjetësh, Senati dhe Kongresi e kanë parë aleancën me Evropën si diçka jetike,
Europa ka nevojë për mbrojtjen ushtarake të Amerikës. Europa me qëllim u la që të kishte zero tarifa për të eksportuar, për të patur një rritje të nivelit standardit që të mos ketë luftë më në Europë. Por kjo duhet ndodhë edhe në Ballkan. Në Ballkan nuk ka ndodhur. Nuk ka standard jetë të lartë Ballkan. Shikoni Shqipërinë, miliardat vjetra. Dhe rreziku më i madh në Ballkan është pikërisht shteti alla kolumbian i Ramës. Ndaj Washington Examiner i ka thënë disa herë Rama si Noriega. Shumë pyesin si do hiki. E ka zgjidhjen, ose si Nano, ose si diktatorët kudo në pranverën arabe, sepse ajo urrëti e madhe, ajo energji nuk ndal. Lidhjet me krimin, lidhjet me Sinaloën, do t'ja bëjnë dëshkimin shëmbullor. Ka pasur dhe të tjerë, dhe ata që flasin krahas Ramës nuk kanë asnjë ndryshim nga byroja politike ignorante e kohës Ramizalis. I njëjti mentalitet, e njëjta origjinë, por kusar dhe vjedhës me një makuteri të pashpjegueshme. Sinaloa, Megangal, Aruba, miliardat, milionat në ishujt e parajsave fiskale në Dubai të kapura nga agjencitë amerikane. Tralalaja Trumpit dhe Kushneri nuk e blet do të heshtjen. Rama jeton në kod blerë. Pa diskutim. Kudo në Shqipëri.